po më duket se kalkulohesh deri ditët e para. Sa i poshtë të gjithë. Hajde Murra, Lara. Kujdesni delet. Hajde në këtu, në vini. A zema. O, sa buku je. O, ke që i vogël duke pi. No, hajde. Yes. Sa buku. Po, janë, nuk mund t'ja dali t'i pi. Ua, Enzo. Ua, ua, dyre një shikoje. Ua, okay. ja kishim bërë gjera fineve. Mbaj pak pak kushe. Tani, ajo është ajo që lindi. Ua, ajo me i madhja është ajo që lindi, ata dy kafët po, janë keqat e saj. Keca s'pëja dalin me pi. Ta të dyrën ata mistrecët që vinin këtej. Mbaj pak pak. Jo, pritë, do futem unë. Jo, pritë, Elsa, vetëm pak. Ua. Pritë, mama Elsa këtë, apo se futem? Po, apo pra. Hajde të rreni, s'ka që. Pritë, dhe gjo. Me më njës, ua, po urime më... Nuk ja dalin me pisin, nga që ne i themi janë dha. Ua, pa sa të më dhenjë, ore njës. Po shiko sa të më dhenjë që kanë lindur. Pit, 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 lozi. Lozi, pit. Lozi. Lozi, lozi, lozi. Lozi, kangurit. Lozi, i salperino, këtë qështë. E, po lorin qikë që më rketë. Ua! Po, përpërse, duhet vetëm me ashtë me përvu fillimin, dhe kjeca me azbut pak. Po, që ti dalit qumë, që ti ke... Po, jo se i ikë pra ne, duhet me marrë me njërën dërë. Ja, prit, më bajin që këta, më bajin. Jo, jo, s'ka që. Ua! Ua, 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 e, po sa të mdhejnë lindin, a... Kur nuk kanë mëzhen, me marrë kjecat atë? Ua, ua. Ku? Po e fasë, pëse ka... Nuk është pasur. Përpër, se ka prikë, një nga shumë. Na, ajde këtu shpërë. Mbaje të koka. Na, atë përbëj. Ajde. Lozi. Lozi, urime për kushurin. Mos është që ta, shiko si është fryrë barku. Nga këtu që ishte. Edhe nga që s'kanë mund me pi. Ne i thona është dha. Është dha, la, është dha, me andë, është dha. Nuhën që nga që nuk kam mëjt me pi edhe... Mos lëvizim, ne mos lëvizim. Kjo është gati, kjo, kjo. Vetëm ta fri, atë. I ka të forta? Jo, i ka, oke, ma e pak. Hajde tani ta marim kecin. Hajde keci, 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 për ta marim kecin. Pa, pa. Hajde keci vogit. Hajde të tregoj të zip. Shkoj. Hajde. Do vdes. Maj pak. Pit. Pit dozi, pit. Budal, ti je budal. Po ti je budal im, ti je budal im. Ajde këtu, ti. O, sot ima, si ti abojon me ty. Si ti aboj me ty. A shtë nështë të këshu pijet? Këshu mësohet? Qa thua, mre? A shikon, e shikon se kap? Ha, jepi shoku. Jepi vogli. O, sa që unë i mirë që qenke... No, mikrofon! O, sa, ashtë duke pisa mundet. Qa thua? Frit loza mërë. O, sa buku, jepi qëno. Bravo. Vërën, prit, a, mas, ka frikë. Ka, mba vetë mba jelësi. Pa, ja, do të mba jelësi. Se miku mikrofoni, ajde këtu. Hajde. Ha, jepi. Jepi shoku. Jepi shoku. Ha, jepi. Jepi, se mëso është dhe sa të marim forësë vërë të vetë. Jepi. Bravo, ti ke që një vajtë shumë e mirë që linde. Jepi qune. Dhe pak. Ti ke që një vajtë shumë e mirë që linde. Dhe pak. A pësdo? Një vajtë shumë e mirë. Ashtu. Bravo, të qofti. Jepi. Nga bërët dy beba. Jepi. Pos pive ashtu. Po këtu duhet me shokë, aty, bravo kampion, do i lëshralla në tjetër pasaj, pak nga pak. Ashtu, bravo.
E pia. Ese, ditë të parë se më sot dhe pastaj. Bravo. Amori, që shohë e bukur, shiko se e qetësuar ti, tësh, e ka ndryshuar fytyra. Zdo ka shmo si dhi. Edhe pak, edhe pak. Bravo. Edhe pak. Shë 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 a i më. Se mësohet, mësohet pasë. Aksho, e për shumë, tu shumë. Uh, qa gromësire që bori. Epse kulo është e të rritë ty, a do litesh. Do bësh burri malë. Hape. Hape, hape. Të pasë e më pakë kojë. Tash, ma shumë dhe përë. Pyta shumë. Epi, epi. Ore, njësë pa ne diagnozën jam gjetëm dy kishte. Ta marrë në tjetër, ma fërë atë tjetër. Bejbën tjetër, bërë shë shenë mua. Beba tjetër është aji i ziv. Kjo i ziv, apo është këtu mrapa? Ja, aji. Aji se ata, ajo i ka bërë kafe. E, jepi shuku, edhe pak se parë. Ua, shiko si e ka kërthitën a i shkreti akoma. Tjetëri. Ja, mos në vizë më më dhe. E japim e tjetëri pak. E japim bebave të tu pak qitë, se nuk din të pinë si janë të vegjeli janë budalejnë. Duhet të mësojnë. Mos në vizë, mos në vizë. Rrimë, rrimë i ratë. Jepi shuku, jepi. Jepi shuku, i sotë. Jepi, jepi, jepi. O, ti qenë këtë shpejt, uf. Oh, oh, e kapi a e. E, mirë, mirë, ti po. A i e kapi. Ti qenë këtë e zoti punës. Ha, jepi. E të shuku. Uf. E të alo musha. Mytë. Bravo. Pide lozë. O, bravo, këtë qenë këtë qenë një shfare. Këtë s'ka në ujë, vetëm e orin të drejtë aty edhe. Bravo. Bravo, shuku. Mytë, mytë atë bitë. Të në mirë. E, kjo qenë nga bobë. E kapi aji? E kapi, the. E kapi me njerë, po për tjetëri, jo? Aji papushim, edhe kjoj vogli... E në qikë mërështu. Qenë ka më nazeli. Ese, edhe të vogli api. Kapi shumë. Wow! Kapi shumë, kapi. Që si bërë? Kapi shumë, kapi. Qiko qa zëri, o zë. Ua, po më palenderon, shife, shife. Amore, ua, që si e kapi aji. Po më palenderon. Ua, shiko si të lupin, amore. Ua, po më sot faliminderit. Ua, që si ta kafshoj veshin pak. Po ti e një mbëlsirë, po ti e një vajse mirë. O, zhoti misha e mirë. Kërë është me shka, kërë është me gjallë. O, zhoti e mirë. Kërë, pa, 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 pa. Hajde ti tjetë. E do ta kafish ajo. Hajde, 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 hajde tjetë, se kërë, a do pish. A, hape pak si pari, pak më përpare. Shqipo, shqipo në më përpare. E pja mime. Më shkri. Po qarë kemë në shpirë, pëse nuk e pinë? Që qohë ti. Po kjo, e mbaroj këtë. E mbaroj, do në dajë se mbaronë. Këtë po mbaronë. Veç pak desha me alëm këti tjetër. Vetëm për e lajë gjirinë, se mbasën e ka bërë. Të tasi e vërë? Po pak ujë. Se mbasën e ka bëzdi, këse vjenja mbanera ndoshtat të...